Kryetari Komunës së Gostivarit Nevzat Bejta takoj drejtuasit në antarë të qendrës për kulturë Gjavit Haziri nga Kastrioti Republikës së Kosovës. Qendrë kjo që do të e pranishme do të paracitet me programin e vetë kulturor dhe artistik në natër për mbjullësit të manifestimit Gostfest, e cila mba të në sheshin e qytetit në Gostivar. Kryetari Bejta duke u dë dëshiruar mirësardje në qytetin e Mijgjve dhe pas i fëmëndëroj për pjesmarje. Njoftoj misafirën nga Republika e Kosovës Me historinë e qytetit të Gostivarit, duke nënvizuar se Gostivari është një nga 5 qytetet më të mëdha në Maqoni dhe qytetit i dytë me popullsimet madhe shqiptare. Drejtori i Qendrës për Kulturë Xhevit Azirit nga Kastrioti i Republikës Kosovës, Shef Çet Saliu, falënderoi kryetarin Beta për ftesën dhe mikpritjen e bërë, duke shtuar se qendra që ai drejton, me e patriotit dhe heroit kombëtar Xhevit Aziri, kolosit për luftën dhe për kushtimin e tij për lirinë e Kosovës. Gjatë takimit lindi edhe ideja për vazërimin e gostivarit me Kastriotin, si një mundësi dhalë për thedhimi e bashkëponimit me së dy komunave. Në fund të takimit Mirsardës, ku i prani shëbishtë edhe kryetari qëqërisë kulturore artistike, ja i Asani Zani Mehmedi, kryetari një mëzatbeta dhe drejtori shëfqet Saliu, në shenë respekti këmbyën dhurata simbolike me zveti.